dhe autoritet fiskal. Gjykata çmon se kërkesa e paraqitur është mbështetur në ligje prova e si e tillë quhet e pranuar, duke vendosur hapin e procedurës së falimentimit për shoqërinë Belesh SPK. Në këtë mënyrë gjykata e Tiranës ka pranuar kërkesën e kompanisë ajrore Belair për të nisur procedurat e falimentit. Vendimi është marrë nga gjyqtari Ilir Çeliku, i cili ka emëruar një administratore të përkohshme, e cila do të çojë në falimentin e plot të kompanisë. Por në vendimin e saj gjykata ka orientuar edhe rrugën që duhet të ndjekin kreditorët e Belair, si dhe ata që kanë bler bileta. Të gjithë kreditorët e shoqërisë kanë të drejtë të paraqesin brenda 90 ditëve nga shpallja e këtij vendimi të gjitha pretendimet e tyre tek administratori i falimentit, duke njoftuar asaj pretendime dhe të drejta siguruara që kanë mbi pasuritë e kërkuesit në këtë gjykim. Vendimi i gjykatës erdhi pas disa seancash gjyqësore ku përfaqësuesi ligjor i Belair ka pretenduar se kompania është ngarkuar me borxhe dhe nuk ka mundësi që të paguajë kreditorët. Të njëjtën gjë po hoqi dhe ekspertja kontabël e caktuar nga gjykata. Sipas saj, kompania ka mungesë likuiditeti, gjë që i ka krijuar probleme me pagesat e punëtorëve, qirat apo dhe investimet, dhe për këtë arsye i sugjeroi gjykatës të pranonte kërkesën. Kompania hyri në treg 8 vjet më parë dhe brenda një kohe të shkurtër, ajo arriti të zotëronte 53% të tregut të fluturimeve, por megjithëse deklaronte një fitim të kënaqshëm prej 3.5 milion eurosh në vit, ajo rezultoi se kishte shteti një detyrim të papaguar prej 6 milion eurosh.